Të nderuar deputet, nesër është përsëri një seancë e Parlamentit në të cilën, siç duket, pseudo-shumica e skandaleve e vjedhjeve vazhdon blokimin e parlamentit dhe asgjësimin, shkelmimin e të drejtave të opozitës. I ngërthyr dhe i pashpres në Ramagate apo Watergate-in e shekullit të 21-t, Edi Rama beson dhe mendon ose ka vendosur që ta ka përcej këtë skandal duke paralizuar hetimin parlamentar, duke paralizuar të drejtat e deputetëve, të drejtën e fjalës. Edhe njëherë duhet të bëj të qartë të gjithë qytetarëve shqiptarë se në këtë çështje me këtë skandal janë dëmtuar interesat e mbarë shqiptarëve, sepse afera Rama Gonigal ishte një leva Arkimedi për konsolidimin, për fitoren e paligjshme dhe konsolidimin e pushtetit të Edi Ramës të bazuar në krimin, drogën dhe vjedhjen. Shqiptarët janë dishmitarë për të gjithë mbështetjen e jashtëzakonshme që u dha Edi Ramës, pavarësisht nga dhunimi zgjedhjeve, pavarësisht nga shtrimi vendit protektorat krimi, pavarësisht nga vjedhjet e shfrenuara të fondeve buxhetit pasurive publike të shqiptarve. Nuk ka dyshim se prapa kësaj mbështetje qëndronte edhe dore e zezë e Charles McGonigal, e cila apo i cili i paguar nga Edi Rama në përmjet Dorian Duçkës, këshiltarit të ti personal, i cili i dha 225.000 dollar në garajët dhe në banes në Agronezës, bëri gjithë çka si pas një skenari super mafioz, duke tradhtur vendin e ti, betimin ndaj ligjit dhe kushtetutës, besimin
e presidentit Shteteve të Bashkuara dhe të Kongresit Amerikan ndaj tij dhe u mur me shkatrimin e opozisë shqiptare me qëllimin e vetëm që pagatori i tij të vazhdonte, qëndronte në pushtet dhe ta paguante më tej. Meg Gonigal është në burg. Por dhe krimi i tij është i shëmtuar. Por për Shqipërinë më i shëmtuar, më i rëndë është krimi i Edi Ramës. Kryeministër që paguën vras me pagesë kundër pluralizmit politik të vendit të tij, kundër opozisë të vendit të tij. Ky nuk është kryeministër, ky është krim ministër. Ky është krim ministër, ky është krim ministër. Dhe ky krim ministër për të fshehur pas gishtit blokon parlamentin, paralizon parlamentin, nuk krejon komision hetimor parlamentar, nuk pranon interpelancën, refuzon pyetjet që deputet të opozitës për të tretën javë kanë kërkuar seancën e pyetjeve siç u takon me kushtetut, me ligj, me rregullore. Veprimtaria e njohur publike e Rama Gate është vetëm maja e icebergut. E vërteta është se në thellësinë e saj ka krime të shumë llojta. Dorian Duçka, këshilltari personal privat i Edi Ramës, në emër të Edi Ramës, bashkë me mafiozin Agron Neza, që u paraqitej viktimave të veta si oficeri e FBI-t, kalonin nga klubin klub, nga restorantin restorant, duke gjuajtur, ku gjenin biznismen për t'i terrorizuar, se jeni në lista dhe se duhet të merremi bashkë tani për të zgjidhur problemet. Përndryshe, blacklistimi është i sigurt për ju. Kjo veprimtari, të dashur miq, datën e fundit të saj që di unë është data 20 maj e vitit 2022. Po kjo nuk do thotë se pas majt nuk ka vazhduar ky gjah i turpshëm mafioz. Kjo është një ngjarje që nuk mund të kapërcet kur. Studentët e Ekuadorit u derdhën në rrugë, vetëm se një ministër i tyre doli i lidhur me dy mafiozë shqiptarë dhe kërkoi ruzimin e qeverisë. A mundet ne të pranojmë, kur nuk bëhet fjalë për dy mafiozë do si do, po bëhet fjalë për një krim ministër, i cili
porosit asgjësim në opozitë, me vrasë më pages, të krye zbulosit të FBI-t. Dosja shqiptare, Rama Gate apo Rama McGonigal, po bëhet gjithnjë e më e rëndë. E vërteta është se menaxher kryesor i saj është direkt Edi Rama, për aq sa duçka, me pasaport diplomatike dhe adresë qeveritare, ishte këshilltari personal i Edi Rams. Për aq sa duçka, transportonte për nga Europa, thuhet dokumenta, në Shtetet Bashkuara, dishmitar të rrem apo të vërtet, që do dëshmonin kundër opozitës në hetimin privat që McGonigal kishte urdhëruar. Për aq sa, McGonigal për llogaritë e Edi Rams, të miqve të ngushtë e Edi Rams, arritet angazhonte dhe prokuror nga Ministria e Drejtësisë Shteteve të Bashkuara i silte në Vjenë. Por, ndërkohë Rama urdhronte Etil Dagjonin, ministre e drejtësisë, që të ishte pjesë e këtij ansambli në Vjenë. Kishte histori më turshme se kjo, prandaj Rama ka frikë të merr nga hetimi. Prandaj gënjen dhe vetëm gënjen kur thot s'ka qenë. I dhe mund ka qenë dhe ka qenë dhe ka qenë. Dhe se fshet dot. Me asgjë nuk e fshet dot ti këte. Se kjo është vetëm një elementët. Në shkrimin e njërit, në një nga artikut e njërit prej ish oficerve të CIA-s, shkruhet se gjobat shkojnë në mbi 30 milion. Natyrisht, thot, nuk mund të thuhet se McGonigal i mori gjitha këto, po i ndau dhe me tjerët. Sa mori Duçka dhe Rama, sa mori Neza, sa mori Olsi, këto nuk i din kush. Këto duan hetim, hetim dhe vetëm hetim. Habia e madhe është, habia shumë e madhe është, se çfarë i shurdhoi dhe i verboj. Nga 2017 a gjerë në maj, që është data e fundit që di unë, sa ato mund të vazhdojnë dhe gjerë në dhjetorë. Sytë dhe veshtë në Tiranë, të atyre që kishin për detyrë, ta zbulonin, të informonin, ta denancionin. Kjo duhet jetë objekti një hetimi të thellë. Objekti një jetimi të thellë. Çfarë shtynte zonjën Yuri Kim të bëj followse e Dorian Duçkës, këti mafiozit nërkomtar të rrezikshëm? Unë mendoj se ajo duhet të shpjegoj këte.
pavarësisht se ka një komision hetimor, por sikundër neza që u thoshte se un jam oficer i FBI-t, edhe Duçka u tregon të followsat e vet. Për të rritur kredencialet. Për të rritur kredencialet. A ka implikim? A ka lidhje? Lista që Lulzim Basha dorëzoi për biznesment që gjoja mështesin foltoren, që absolutisht asë një për i tyre nuk kishte dhanë 100 darkë, jo them këshu me si gjeriteta të prerë, dhe pas taj thiri atyre një nga një, nga zonja Kim. A ishte kjo një praktikë për ti quë drejt grupit Job Vens këta? Kjo donë hetim. Nga edhe unë i bëj thirje inspektorit përgjithshëm departamentit shtetit, i bëj thirje komisionit kongresit shteteve të bashkuara dhe vet FBI ti jetoj me hollësi të gjitha këto akte dhe veprime. Një gjë është e sigurt që me Gonigal Marko Rosini, Agor Neza, Dorian Duçka, nuk operuan në ishullin e Robinson Crusoe, jo më jo. Ata ishin në një vend ku kryzohen shumë rryma, shërbime, tjere. Po si ndodhe të vazhdoj vërbitarje e tyre, e pa përturbuar 5 vite me radhë. Me që mënyrë këta, mbyllën vesh dhe sytë atyre që duhet t'i shifnin, thonë që Helidoni është viktim se i pa. Pa i duhet flasë, a i duhet shkoj të, duhet vi këtu, në komision të deponoj, po dojë dhe në Kongres e Amerikan të shkoj, të ndimoj. Në qofë se është kjo, a i meriton një vlerësim, po në qofë se është kjo, prapë betet enigma. U kry një vërmëtari nga më bizaret, nga më mafiozet një histori. Nuk e bëri denaro këta aktivitet, me denarot e ti këtu. Jo më këte e bën zyrtarë, e bëri kryeministri, kryeministri i Shqipërisë, e bëri kryesbulusi, ish kryesbulusi. Kjo të i kalon edhe imaginatën hollywoodiane. Edi Rama kërkon t'i shptoj kësaj, nuk mund t'i shptoj kësaj, kur? Pra pa djelit në shkoj, po ai do t'u thot shqiptarve gjithë shka për këte. Merë në mbrojtje me Gonigalin, kërë i dhe i thot, po, hante mishë e pilaf, se ashtu ishte punë e FBI-t. Punë e FBI-t për të putë gjoba njerëzës dhe mbush gjepat e veta dhe të diramze të anturajit ti. I bëjthirje Parlament e Europian, Këshillit e Europës, të nërhyrë me urgjensë në këtë situatë blokimi që ekziston, si kundër të kryojnë komisione hetimore parlamentare për Ramagate. Ta kryojnë, se është interesi më i mirë i tyre. Ta kryojnë se Duçka nuk ka korruptuar.
Vetëm X apo Y biznesmen në Shqipëri nuk ka gjobitur. Jo, jo. A Duçka ka paguar. Ka marr peng. Edhe zyrtar të lartë absolutisht. Në vende europiane. Dhe edhe Parlamenti Europian ka shumë interes të nërmarë të nërmarë një jetim të plot. Se çfarë soli kjo? Kjo soli përdorimin e korrupsionit shqiptar dhe ndërkombëtar për të ndëshkuar antikorrupsionin në Shqipëri. Për të shkatruar opozitën, për të mbyllur gojën asaj, sepse ajo këtë gjë bënte. Denonconte aferat korruptive. S'bënte asgjë tjetër. S'kishte ndonjë fuqi tjetër ajo. Denoncim krimi, denoncim korrupsionin. Po ajo duhej azgjësuar. Janë pra të gjitha këto nisma tona që janë bllokuar nga parlamentit dashur qytetar dhe qytetare. Ndaj dhe nesër, ju bëj thirrje qytetarëve Tiranës të mos të protestojnë me fuqinë më të madhe para parlamentit. Ky është parlament i krimit. Ky është parlament që fshehë krimin makabër. Sikundër, deputet tanë do bëj një përpjekje të jashtëzakonshme para rritjen qëllimeve të tyre. Para botë, para Europës dhe botë, sot ka një parlament të vetmin në të gjithë planetin që ka përjashtuar brenda 3 javëve 23 deputet. Dhe ka përjashtuar ata vetëm që Edi Rama të mos hetohet. Për krimin që ka kryer, për aktin e korruptimit të zbuluesit kryesor të vendit kryesor, partner dhe mik të Shqipërisë. Dorian Duçka është i implikuar në afera të spektrit më të gjerë. Ka spak, ka drejtësi këtu, ka hetim, nuk ekzistoi. Kur deklarova që në fillim që me Gonigal, ka takuar dhe ka drekuar me eksponent kryesor të Skapit. Ata bën një seri deklaratash që s'është vërtet. Por na thoni pak ti pyesim këta. Çfarë s'është vërtet më? S'është vërtet që Dorian Duçka dhe Agroneza ka, edhe me Gonigal kanë vendosur gjoba milionëshe, shumë milionëshe. S'është vërtet që kanë ndërhyrë në vetingen të gjitha proceset. Ka një të vërtet tjetër që jeni vegat partisë shtetë. Nuk jeni spak, po jeni skap. Më mirë mbylleni të paktën, gojnë, mos përgjeni shtroni, se çdo ditë që kalon turproj dhe më shumë. Shkoni në për restorante dhe pyesni pak pronarët e restoranteve. Çfarë do të thonë për job vendësit? Do të thonë që më shumë fitoni job vendësit se sa xhire të gjithë restoranteve ku ulëshin ata. Me një seancë. Nga viktimat e tyre. Çfarë do të thonë? Po s'munën. Se kush e di dhe këta, një lloj si parat e insineratorve i kanë bukos parat e gjobave të këti grupi mafioz shtetëror.
Nesër, ne vazhdojmë betejën tonë. Ne informojmë qytetarët se janë 40 nisma legislative të deputetëve të opozitës të cilat linde e parlamentit i ndrynë në sirtar me urdhër të edit qeverisë. 40 nisma. Ky është azgjësimi de facto i fuqisë legislative, i të drejtës ligjbërëse të opozitës. I nga ligjet më transishme që ne kemi dërguar prej 3 muaj, 4 muaj, është ligj ilustracionit. Por, këte ligj, i cilë është i standardeve ndërkombëtare më të mira, absolutisht, Edi Rama të Alon Balla kërkojnë të zëvëndësojnë me një amandament për 6 trigash në kodin elektoral. Në kombinim apo jo me Ali Bashën nuk e di. Por në amandamentin që kaluan, i cili nisi si amandament i Ali Bashës, përfundoi amandamenti i Alon Ballës. Dhe lindja e parlamentit ja plasin sy, tha, jo, është e ballë ky, edhe ky, por i plotëson ato kërkesat tuaja. Nuk e di a është implikuar në këtë amandament apo jo Ali Basha. Por kjo është një histori turpi, një shtet serioz, një proces serioz si që është lustracioni e bazon në ligj të veçantë, si që kanë bazuar të gjitha vendet, ish komuniste që, janë, që kanë pranuar proces e lustracionit. Por po të bëhet si pas ligjit të lustracionit, naturisht a i s'mund përdorët për gja nga Edi Rama. Në nenin respektiv të këti ligji, parashikohet humbja drejtës për kandidim në organet e zgjedhura, humbja drejtës për kandidim në poste transishme për të gjithë ish bashkëpunëtorë, informantët e sigurimit shtetit, për të gjithë oficerët, agentët dhe për nomenklaturën e kuqe në një nivel caktuar më lartë. Ky është ligjë që u përdor nga gjitha vendet, që i nështruar lustracionit, është ligjë që ne e paraqitëm për të tretën herë, e kemi votuar në vitin 1996, e kemi votuar në vitin 2008 dhe Edi Rama erëzoi me gjukas në konflikt flagrant interesi, e kemi dorëzuar dhe tani dhe ne i qëndrojmë plotësisht. Janë ligje tjera të një rëndësie shumë të madhe, të cilat nuk vinë në parlament, në kundërshtim me ligjin, kushtetutën dhe çdo akt tjetër. Ndaj dhe të dashur qytetarë dhe qytetare, nesër në ora 10 duhet jemi të gjithë para parlamentit për të bërë që zëri ynë të ndjohet, revolucioni ynë të vazhdoj i fuqishëm, gjerë në fitoren e ti. Faleminderit shumë.